Edhim se ko verat kohën e fundit janë bërë trend dhe shumica po këndojnë ko vera duke u munduar që në mënyrë të stilit të tyre unikta rinxhallin një këngë, ta rikthejnë një këngë, melodinë ndonjë këngë, vetëm për shpirtin e tyre dhe të atyre që padyshim i adhurojnë. Ardit Begjeti këtë edhe e ka bërë me këngën Ty Gostivar, ka sjellur një cover, mirë po një këngë e cila sinqerisht u prit shumë mirë edhe nga fansat e Arditit, po ashtu edhe nga kolegët e tij. Është një këngë që flet për qytetin e Gostivarit, sidomos ka prekur shumë në zemra edhe mërgimtarët, të cilët tani nga kjo situatë palakmueshme nuk mund edhe të kthehen në vend lindje. E ndjekim intervistën me Arditin, me mikun ton shumë të dashur, i cili padyshim erdhi enkas nga Gostivari vetëm e vetëm për të rrëfyer rreth idejës, iniciativës dhe bashkëpunimit me kë bashkëpunoi rreth këtij coveri dhe vizualizimin e këtij coveri. E në vazhdim do ta ndiqni intervistën me Ardit Begjetin dhe ne do rikthehemi pastaj në studio. Më të dashur, si që shifni edhe vetë, këtu pranë kam një mikë tonin shumë të dashur, i cili na ka respektuar dhe ka ardhur që nga Gostivari vetëm për të qenë pjesë e emisionit Urban Soul dhe pa dyshim edhe juve të ofrojmë minutat relakuese si që kemi premtuar gjithë ditë në kuadër të këti emisioni. Afër kam Ardit Begjetin, Ardit shumë faleminderit që ishe që erdhe deri në Shkup edhe në këtë situatë palakmueshme për të biseduar dhe për të normalisht për t'i argutuar ata më të afërmit tanë dhe më të dashurit tanë. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Kënaqësi të jem për herë, si çdo herë, ne jemi shumë miq, jashtëzakonisht miq të mirë, edhe është kënaqësi çdo herë që të jem pjesë e emisionit dhe të jem misafir i juaj në Shkup. Faleminderit shumë, ti asnjëherë nuk na ke zgënjur, gjithmonë ke qenë aty kur padyshim të kemi ftuar. Ardhit nuk të kam ftuar rastësisht sot në emision, është një videoklip i cili ka bërë bujë edhe nëpër rrjetet sociale dhe po përfolet shumë, një videoklip me një tematikë mjaft specifike, që flitet për qytetin tënd, kënga quhet Ty Gostivar. Apo? Po. Që e ke plasuar tani në, edhe në rrjetet sociale. Po kënga është kënga cover, dhe më thënë shumica e qytetëve e kanë bërë, edhe une miqësinë kam me këngëtarin që ka bërë këngën, edhe ma lejoj që ta bëj një cover, e gjirum këngën, e inqizum, e gjirum videoklipim, dhe më thënë e këshim gjiru moti videoklipim, po e lam pak si mazdora. Shkaku edhe situatës. Po, situatës, dhe nëzirim sot, dhe nëzirim nesër, po në fakt, kur e nxjerrëm, ajo u bë një bujë me të vërtetë shumë e madhe. Do të thonë, kishte shikueshmëri shumë të madhe, shpërndarje shumë të madhe, u pëlqi shumë. Do të thonë, edhe unë vetë si këngëtar, si artist, e kum gjetë vetë vetën këtë ajo këngë. Do të thonë, tash e di se çka duhet të bëj. Cilët ishin komentet e para të kur e plasove edhe këngën? Kishe kritika apo vetëm lavdata? Ato kritikat janë shumë të vogla, gjithë ato lavdata shumë të mëdha që ishin, nuk ato as nuk i shih. Nuk kanë zënë vend, po. Nuk i shihsh ose nuk i ndëgjosh, edhe më thon ka qenë një këngë që e bën një bujë shumë të madhe. Edhe kështu ka pas lavdata shumë të mëdha, po unë zakonisht do të thon para se ta nxjerr këngën, këngën ja lëshoj një herë babës tim. Po. Ai është ai personi i parë që duhet ta kënoj, ta ndëgjoj, edhe pastaj kritikuesi njate më i madhi i yti, po. Lërsimi, për shkak se ai nuk është tip që ta bën qetë, domethënë. Edhe lart qofë, unë jam djali i atij, nëse s'është mirë ai s'në thotë se ai ai ka përvojë punë 40 vjet në këtë lëmi, edhe kur ja kum lishu herën e parë se e ceka edhe me një mision tjetër, e ndëgjoj një herë për zditje, ndëgjoj dhe filloj ti me qartë. Mhm. S'unë u përmbaj, domethënë, edhe ai e gjet vetveten te këmbë. Pas ta e ndëgjë edhe Arditi, Ardit Stafaj. E përshëndesim Arditin. Gjithashtu, edhe ai shumë me pëlqej. Edhe pas ta i fillova gjirimin e videoklipit, ndëgjova me produksionin Fabrika edhe erdhen ato Gostivare, gjirum. Edhe e bom një videoklip shu që nuk duha shta unë t'jem ai personi që duhet t'jem ai kryesori në videoklip. Unë shumë pak kum dalë në videoklip edhe ma shumë është është gjiru Gostivari, qyteti. Kanë gjallë shumë emocionet e gulbeqarët edhe për shkak edhe situatës. Këtë doja të them pasi që ata nga kjo situatë janë edhe pak më të kufizuar që të vizitojnë edhe vëndet pra vend lindjet. Sigurisht ti me këtë këngë u a ke rinxhallë edhe pak më shumë emocionet dhe e dëgjojnë sigurisht edhe me më shumë malë këngën. Ka marrë shumë mesaje që
edhe bile edhe nuk është edhe për t'i tregu, se kam marrë mesazhe nga njerëz që nuk i njoh. Po. Që më kanë shumë video duke qajt, mërzitur, na ke malën gjime, këtë thamë. Unë jam, si të ta them, e kisha si në dimendje, e kisha se ata bëj këtë thamë, ka mëse bëj, se e disha se kjo dëngjale emocion, ke, sidomos në këtë kohë, pandemija, ta shtjo, shetë situatë, sa do vinë, as do vinë. Mirë po, ma në fund rezultoj edhe kam edhe komente shumë që sa do pak na ke hek atë malin mërzin për qytetin. Këtë dhe dojë të theme, ndjej me malë dhe të pak të ne shiqojnë qytetin, i kujtojnë, i dëgjojnë fjallat, tekstin e këngës dhe sa do kudo. Një gjë që ka qenë shumë interesant të kjo këngë dhe të kjo videoklip, dhe se e kam pritë mirë të gjithë edhe ato që jenë, dhe me thënë, se pak a shumë unë e kom nëzirë këngën një ditë para se me fillu fushata politike. Ja me bindën se nuk ka pasat. Ja, ja. Unë jam munduar që mos politizohen, dhe më thënë. Pa. Se e kanë shpërndajt edhe krijetari komunës, edhe ish ministri, edhe krejt e kanë përkrato elita politike, që e kanë shpërnda videoklipin, këngën. Edhe unë di jem falimderus edhe i falimderoj. Por normal do falimderoj edhe krijetarin e komunës, i cili gjdo herë më përkrako kanë projekte. Po edhe gjithë të qeri, dhe më thënë, kam pasat dhe shokë edhe miq, është tërë e parë, unë nuk jam tip që lipi sponsor, kërkoj sponsor. Miq të mi, dhe më thënë, këtë herë edhe ato u afru, unë kum pas... Të kanë ofru, sa do ku do pa. Kum pas 4 sponsor, edhe... Pas taj edhe oferta tjera, për nuk mund është atë gjithë i mërë, këpër. Ndo shta kjo është e mirë për... Projekte tua të ardhshme, sa do ku do ke hapur edhe dyert nga ndërmarjet të ndryshme, ja pra nga është se edhe nga institucionet të ndryshme. Të ta them drejtën nuk bëhë qefi se përkrahën artist. Dhe më thënë nuk duhet veç unë si ardit. Po të gjithë. Po të gjithë, sa të kënë mundësi, pak ajo pak atë ndimon, dhe më thënë. Definitivisht. Se si do që tjetë artistët janë pak, ne kemi qënë ma të... ta nashkallum, dhe me thëmë prej ministrisë, prej komunave, prej projekteve që kanë qenë në kulturë. Thëmë ne kemi qenë shumë larkë ative gjera, dhe unë diherë kam bërë, ishë para disa viteve në Ministri Kulturës, më thëmë kam bërë... Ke aplikua? Di aplikime për një koncert edhe për videoklip, gjdoherë më kanë refuzu, dhe me thëmë. Nuk kemi pas hapsirë, ta shkëm fillu në drishën gjerët, edhe shumë që të shfrizojmë edhe ne pak ato që kemi mundësi që të afrim edhe sende edhe matë mira se këto që bërë. Që që e falderit të gjithve që i përkrajnë artistët, jënë veçantit, tashë unë jam në emisiona dhe kënga, përshimi po tashë ka dhe këngëtar tjerë plot të ri që duhet përkrajnë, si i përkrajnë ne munduana që ti vundimojnë dhe me thënë bëjmë një këngë. Atyre filestarëve, pa. Për shkak se edhe unë këmë pas nevojë, dhe me thënë. Unë kur kam fillu, dhe me thënë vetë edhe jo mundu maksimum. Njoftoj njerëz, punoj me njerëz, ajo ma shumë më ka kushtu, ajo që deri sa ku marit i njoftoj njerëzit, dhe sa ku më bëgë kanke edhe videoklipe. Po si do që tjetë, ne dhe mundona si artist pak matë vjetër, që të ndimojnë tritë, edhe tjemi tashë nga ka vendisu kjo punë e koronës, tjemi më të bashkuar, më të mifikuar. Doja të pyet se si po qëndron puna me datat që i keni pas të caktuar, a keni ndonjë lajmë, kanë filluar të mbahen organizime, sepse me sa e di organizata shëndetësore, botërore, kishte përru edhe vendim se mund të mbahen koncertet, normalisht duke u respektuar edhe ato protokolli i cili është i sjellur edhe nga vetë ata, po edhe mbrëmjet e ndryshme janë një pjesë koncerti, edhe datat e ndryshme janë një loj koncerte. Frika existon të ato që i kanë rezervu datat, edhe unë tash, edhe mund që kaloj e kisha një darsëm, edhe aje nuk e bëni darsëm. Dështoj pa. Dështoj për shkak se kishte frikë. Ende nuk kemi konfirmim pi Ministrisë Shëndetësisë të Maqedoni. Ato kanë dhënë me një deklaratë që nuk do mbahen, pas taj del dikush tjetër thot do mbahen. Më thënë, ne nuk kemi informacion, sa do, une edhe nuk duhe dhe faktikisht të mirën, me këtë se jëmë lëfë, më thënë, unë asë nuk shof lajme, asë nuk shof portalet ndryshme, nuk duhet, në më thënë se kjo ndikon shumë negativisht. Definitivisht në psikologjin, pa. Në kanë lëfë shumë,
Edhe, kështu që unë asë nuk ndëgjoj si të mbahen, dhe të mbahen, si mos mbahen, do shofim, do t'i caktem datat në një datë tjetër, do vazhdem për vitin e ashtë. Artë shumë pa. Unë e du që t'punin, ne normal që i kemi, gjithdojmë, i kemi, i kemi datat e rezervume, mirë po tash, nëse nuk mbahen, nuk jam pjetjeve shumë, janë gjithë. Kështu që nëse mbahen do jetë mirë, edhe pse do ketë reduktim datave, Mm-hmm. Thënë shumisa, ndoshta dikush edhe nuk do vim për frike, se kam, dhe me thënë, në thirin telefon për jesim, do në në pëshelim kufit, atje nuk është në regull situata, e këta. Kështu që unë nuk ju apë asë një informacion se nuk di. Me thënë, nëse bojmë, bojmë, hajde një bojmë, nëse s'bojmë, ishtim datat. Shtëm për vitin, okay? Pa. Edhe ajo është, nuk ka koment për kje situatës. Ta thëmë, nuk ka qenë, nuk kemi diqë, shtetit nuk ka diqë i ta menagjon situatën me këtë COVID-19 edhe nga kanë lëthë shumë, të ta thëmë drejtën. Që që se di edhe unë nuk kam koment. Ardit, si të presim? Si e ndoj një projekt tjetër je duke punuar, të kjo këngë të frymëzoi që të punosh edhe në diçka tjetër, pasi që kjo ishte e the edhe vetë ishte cover dhe bëri shumë buj, po ndoshta edhe ti nëse sjell diçka, ndonjë këngë tënde, je inspiruar diçka? Unë kam këngë gati, një këngë e kam gati, por dhe bëj tash edhe një këngë tjetër, kështu që do jem më i përkushtuar, do ta lej këtë coverin tek sepse ka filluar veç kjo e merr atë hobin edhe çdo ditë për ditë më shumë që ndëgjoj. Kështu që ndalë nga dalë shpresoj që me kalimin e kazë do të kemë edhe një kangë të mirë, më thëmë që kur të thëmë të mirë, të mirë. Të vajtuar. Po, edhe pas taj kom edhe një bashkëpunim me një aktor, me një humorist. Ajo është kangë ma, se të ma ritmike, ma... Do e ndo një parodi? Po, jo, ajo është shumë interesant, dhe me thënë ato, unë do të aknoj për pjesën ti, ma ideali, ka repovat, e ka bërë, me humor, po, pak, me shakapa. Me humor edhe është këmë atmosferike, dhe me thënë është verore. A edhe ato na duhen tani në këtë situatë, a këngët e verës, pasi që nuk mundemi t'i shiojmë ne të t'jashtë, të dalim në për mbrëmjet të ndryshmet, pak të në këngët letjen ata që do në mbaj. Që shpresojmë, tash une tash shpresoj që edhe matë kolegun me Fatonin që ta shokun tim, ta nxjerim këngën, pastaj unë do ta kem edhe një këngë vetë. Edhe kam pasur oferta edhe për duete, për gjëra, po të ta thëmë drejtën, nuk është më që jam që duhet pas duete. Do ketë, duete ato do vinë, vetë do vinë, mirë po për momentin besoj që nuk do kem duete me ndo një femër ose përveç Fatonit, në më thënë edhe, në bas Fatonit do ta kri... Vitin 2022 më bjullë është përveç vetë. Ato potpurit për vit të rritë që i bënë, ato ndoshta mund kjetë dhe një potpurit shumë me kolegë. Me kolegë, mirë po e kam mendosur që karierës veç vetë, në më thënë t'i futëm se e lofë edhe truni shumë, në më thënë, nuk i përqenë me kape. Përsta qëmëria, stili, idea. Unë jam lofë, unë kumë pas në bib 7-8 bashkëpunime. Edhe jam i lodur, a kuptam, se me kape. Duhet t'i përshtatesh, pa. Unë jam tip që shumë shpejt regulohem, nuk jam tip që regulohem të merrem se a duhet kështu të dalë kështu. Nëse është kënga e mirë, ke këngë e fundit 5 herë ku ndal, po kjo pëlqej më të madhe. Po. Do të thon ka marr komente pozitive nga njerëz pleq, të ri. Në gjitha moshat, po. Unë një ditë një burrë në mosh në Gostivar më ndaloi dhe më tha, i tha, e ku më lëshu tha këngën time, këngën tënde edhe ja ku më shu gruas tim, që ta ndëgjoj edhe nuk i tregova se kush je, unë nuk e njifshja person. E tha, kur e ndëgjoj, shumë i ka pëlqyer. Tha, tepër na ke bue me emocion, se ne shumisë e familjave që i kemi edhe mërgjimtarë, se cila shpika ka njerë, ka dimë mërgjimtarë. Edhe normal, ato jenë malzumë për familjen. Edhe kështu, mendoj që janë prekur gjithë edhe ka ecë kanga me të vërtetë mirë. Dhe me thë, nuk është që i kumë dhanë unë edhe një ta... Ta promovoj shumë, ta promovoj shumë. Dhe më thënë, është emisioni ditë që kam, që marrë pjesë, nuk kam shku në për emisione, përvesh të ju edhe të pasteli se jeni, vu kam edhe të i mikesh, edhe ato i kam miqë, edhe televizionin të i kam miqë, edhe që më kam përkram fillime shumë përkrajet maksimum, dhe thëmë, avnju me kolegë, me krejtë.
Ardit, ne të falenderojmë shumë që ishe pjesë e emisionit tonë, që ndave kohë, që erdhe deri këtu. Neve të shpresojmë sa më shpejt edhe ti plasosh edhe videot apo bashkëpunim ato apo projekte tjera të cilat tani sapo i paralajmërove. Gjithmonë do na kesh neve prapa, gjithmonë do jemi duke të përkrahur, duke të promovuar padyshim dhe gjithmonë duke të ftuar në emision këtu. Neve padyshim respektojmë të gjithë ata që na respektojmë dhe ti je një ndër ata. Dhe të urojmë jashtëzakonisht shumë sukses. Shumë faleminderit. Unë jam shumë, unë e shoh veten si jam i mikpritur shumë. Si në shtëpinë tënde. Ju falenderoj shumë, edhe juve sukses, edhe gjithë mirat. Faleminderit shumë.